Pyetja që do të zgjidh është pyetja 81 te kapitulli i termokimisë. Ushtrimi thot nga djegja 1 mol përzierje, metan dhe etan. Atëherë kemi metan plus etan. Numri moleve i përzierjes është 1 mol. Çlirohet 1322.7 kJ. Atëherë delta H-ja e reakcionit në këtë rast është minus 1322.7 kJ. Bazuar tek barazimet termokimike që janë dhënë, njësoni sa mol metan përmban përzierja. Atëherë reakcionin e parë tek pyetja kemi djegjen e metanit dhe reakcionin e dytë kemi djegjen e etanit. Ne shohim që për djegjen e 1 mol metani çlirohet minus 887.4 kJ nxehtësi, ndërsa për djegjen e 1 mol etani çlirohet minus 1431.6 kJ. Ne kemi përzierjen metan plus etan, duke shënuar metanin me x. Atëherë etani është 1 minus x. Çfarë do kemi? Shumën e nxehtësive të cilat janë çliruar për secilin prej metanit edhe etanit do jetë e barabart me entalpinë e cila është e dhënë. Kështu që në rastin tonë për metanin do ta shkruanim x, që do jetë numri moleve që shumëzon minus 887.4 kJ që do t'i kishim për x mol, plus 1 minus x që shumëzon minus 1431.6 kJ. Kjo do jetë e barabart me nxehtësinë që është çliruar nga djegja e 1 moli. Bëjmë veprimet. Bledhim x-et me x-et dhe marrim 543.6x është e barabartë me 108.9. Nga ku nxjerrim x-in 108.9 pjesëtuar për 543.6 na jep x-in baraz me 0.2. X-i i përkisë të moleve të metanit, kështu që numri moleve të metanit është 0.2. Që alternativa e saktë do ishte aja.